Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Projekt televiziv me Rozanën, Gerta Gixhari habit me përgjigjen e saj. Gazetari Ronaldo Sharka i ka treguar Gerta Gixharit lajmin që përflitet për një projekt të mundshëm televiziv që do të bashkonte Gertën dhe Rozanën. Por vetë Gerta i ka hedhur poshtë këto zëra duke u shprehur e habitur për lajmin. Me thënë të drejtën unë asnjëherë nuk kam bërë një emision me bashkëprezantues. Kam qenë gjithmonë vetëm, tani po e dëgjoj këtë për herë të parë. Me sa duket ideja për një dyshe Gerta-Rozana mbetet për momentin një spekulim, ndërsa vetë Gerta nuk konfirmon ndonjë projekt konkret në këtë drejtim.